Atëherë mirë mbrëmë. Mirë se po takohemi edhe në një emision të ri që thot Simon Tanushi. Mirë se po takohemi në edicion të ri thamone. Ti, ama ky thot në një emision të radhës të Ministrisë së Shëritit. Ky ka marrë domosafir. Mirë mbrëmë, si jeni mirë, a jeni lodhur ç'po kaloni? Atëherë mosafir për sonde e kam Simon Tanushin, skenarist i njohur, tekstkruesi i këtij emisioni, i këtij show, i cili e shkruan skenarin gjithherë një javë para kohë. Bilen që t'jo, të martën pa të më gjirim, tajtë në transmitu emisionit, premë të nga ka thirë halisë tek se është gati, një javë ditë këput në ka, para ditë e mas ditë. Bile, për që tajtë në që nga të premë të në që nga thiri për që të emision, nga thiri për dë, ta shekim edhe tjetërit gati, apë dhe? Ja, dhe isho, se më ndena, bile dy ditë më të shusë. Atër mirë se kene ardhë në emision, është emisioni 11 i sezonës së dytë, si për ndiheni? Më vjen mirë. Sa një të kënaqur me ambientin e punës, me kushtet e punës që ofrohen, apo jo pagun vala mala në Allah. Pyetja që na kanë bërë më shpejt. Sa e çapo vore, si pagun? Po, haj. Pa. Mirë, se mund të kalojmë ti edhe në vet, apo ti? Po. Pse kanë për latë me valonin? Ajo kon më të zëvë tash la plak mu. Edhe mirë kalojmë edhe me stafin me këta kamën mora. Ani çe edhe një pyetje, pse të ka thirr ty, pse thirr ke vala mala ku te fundit ngjyre me antigonën al çka orfesh aty. Ne. E, si mund të nusë. Po kret kjo. Lodhja e prova. E ka pak ftoft që është se, po kur pe dim unë flutra që skenarin gjithmonë e kem të gatshëm. Po. 10 minuta për para e emisionit. Ka pa na jek me lodhje, me stres, me krejt. Që që fali mirë shumë që t'kema. Shikus, a pe bëni për një meç aty për që aty, po. 10 minuta për para, dhe që jalë shumë një sy. Po, kur një më gjilem është fjallë. A, shkojmë a përshumë. Se provojmë një avë para ku. Po, ha? Orna. Zotë të dhash bërëshet për të njërë për gëzën një ashtë. Zotë të ambasada më do këtë. A i rrë? O, ambasonë. Mirë, jost? Shumë dela i një të qitë, bre, ma ka dalë. Qa me vërë? Se zbënë dhe bashkë që shto krejt mi kalëzu senet këto. Po, pa shërë, bre, kena qëllu, po ti kur t'ja nisim që shto me shkretu, ndërprejna o i ambasonë. Po, jo, jo, veç tash dhe i ku pe qani këtë qështje kështë. Po, i na sinqirë. Qërë që kem t'u kalëzu edhe që... Na njuhin kejt e gjindë. Na njuhin kejt, mira. Po, po, t'njohin plët. A, fillojmë? Po. Atëherë, tema për sonte është hajnia. Këto në Kosovë kur gjohë e rejkja. Jo, që ata su që ditë. Thuhet që egzistan, prista egzistan njerëzime, edhe është profesioni i dytë ma i njohër mas politikës. Po i bashkë, pa ata e motër e vla politika dhe hajnia, bashkë. Atar nuk ka na i shpi në Kosovë që nuk e ka tu këtë fenomen të pak të njëherë, edhe në ambasadë nga ka ndodhë këtë javë. Po, pa e di. Sët, hajnat e kanë rënin me hy në shpe të Biba edhe të Martini. Do me thonë Biba që jetë të Hasan, pa. Edhe të Martini që jetë të Siman. O, e ke formulu mirë, bravo. Pa i mberet, jo, më ka ardhë dhe teksti ko gjama të po mas e hyn hajnat, s'kom pas ko. Hajtë s'pri shponze, për që t'ja të arsëtojmë dhe qërë. Falemderit shumë. Ju dë, son të jeni viktima të hajnave. Pa, pas kanë më nasa këtu. Flutër, son të ti e hajni. O ne. Ama për ty është fillime. Hajnë me gilters, ja, zizan si. Ti po të zanot, këmorë. Po, po alo jetë të emsu zanotin. A, okej. Okay. Edhe dush më mënu mi për fill se ti e kini shef. Si hajnë që je, për e kini shef, dush mi për fill urdrat edhe regullat që i ka ajë. Shefi jam. Po, shefi. Kusho shefi? A si bu, ja. Nuk e di unë atë. Qika që po shkryun, qika që me thonë. Edhe po ashtu, mos harri me cek bip, që kjo taksirat kanë zonë ty, ama kështët hajnat me i vëra nuk i drejt. Nëse e vëra në shkon bërë normalisht, kështë që dush mu mundu me bo dialog në mënyrë që me i largu për i shpisë. Mi marrë me të mirë. Qka me fërë? A unë të falenderoj seriosisht për zemërësisht për këtë profesion, se definitivisht është ma fitim prurë si për momentin këto. E vërtet. Kur gjo fakultetat që më kanë kry punë, bile për qëto të provoj. As pagun të atim, as qëro, as kur gjo. As mi deklaru, as heç. Që, kejt. As kom nevoj mi një se kalzojnë televizion. Kajt kalzojnë, sa. Apur. Bile kamere ke po, thoi 20.000 euro, ati i ke morë 5.000, thuk, ku, 20.000, ishi rritë. Ui, bele, mësë mi ka vjetë dikur shte për shpe, pas ti.
A shkum? Shtosin që keni pas nevoja u morro. A fillojmë? I s'ka gojle. Që ja nisë e mirë flutër me hajni, bravo! Atër me qina me pjesën e falendërime të ambasadave, të njerëzme që e mbështesin materialisht, e mbështesin shpirtrisht dhe moralisht e misionin tonë, që kryesore është autoshkolla Kadër Gjakov, të semaforat kryesor, që kena thonë për çdo javë, vazhdojmë me thonë prap, e ban aftësimin e kandidatëve për patent shofer për të gjitha kategorit, por dhe veçantën që e ban që nuk e ban asnjë autoshkollë në Kosovë, aftësimin e kandidatëve me nevojat të veçanta, me automjete super speciale që vetëm autoshkolla Kadër mundim i gjetë. Autoshkolla Kadër, faleminderit shumë për mbështetje, edhe shkojmë te Miliona Estetik, që është qendër e bukurisë më e madhja në Kosovë, është me filler, botox, mezoterapi, tratmonet fytyrës, e shumë shërbime të tjera. Këtë që dënë mu do bukur, që keni nëjë mangësi që ju ka po kompleks, mune më shku me shëru të Miliona Estetik, tashti me lokacion të ri që është në Lëpian të posta kryesor, duke në të më konë përbalë postës kryesor me lokacion të ri, mune me gjetë në numër telefonit 044-99-222, mune me gjetë këtë dëni. Ndërso jo që keni plan me u martu, dënë mu do bukur, fjala është për nuse, për femra, për bukuroshe, mune me shku me gjithë të butiku Eliza, me e bo për zgjedhën e fistanit për mu dokë si princesh, ose me po porosin për me qep, ja o qep, për, ja o kep që thujmë na, për masa që i doni jo. Faleminderit shumë butiku Eliza, shkojmë prapë në Gjakov, ABC Travel edhe West Fly. ABC-ja e ban shqitjën e biletave të aeroplanit në për të gjithë botën, pushime aranjmone turistike në të gjithë botën. Dërsa ABC Travel me dy qendra, edhe të semaforat kryesore, edhe të zjarfiksat, e ban aftësimin e kandidatëve për gjuhën gjermane. Ju që do në me ikja shtetit, mundi më armi e kry trajnimin për gjuhën gjermane, shkana to A1, B1, A2, B2. Për Goethe Institut, do në me shku me funksionu, me punu në Zvicër, në Gjermani, në Austri, në vene, ku flitë gjuhën gjermane, do të pa tjetë me shku në ABC Travel në West Fly, 044-374-790, është numri telefonit. Qendra bukurisë Tina, që mune me gjetë edhe në Instagram, që përkudeset edhe për dukin e aktorve që na shërdukin në skin, ka njëherë me maska, ka njëherë pa maska, që me i event me salën e dasme dhe me restoranin ditor, edhe të gjithë ju ndjekësve, shikuzve të emisionit Ministria Shëretit, ju falëndrojmë për zemërsisht. Në plesni dësh me fshi me laminat, me keqë. No, të thirë në poshë. Vaj, shabim, vaj, vaj. Shabim, vaj, të ja. Nuk e kam kërkon në shpe, sërpriti. A, në kushto, më drejsh. A, ka, u ka për të, a? E, psa bim, a që vajtë një për shafë, më gjuf, të reja, gjuf. Ku je botë? A je për të orë, që shemë, a je për të ti? A je të lodhë, më. A mujtja, më të lë. Që të bo, më ndresh? Që të fshi, parketin, që kam kërkan në shpi vetë. A zëtës që plak hish? A, po, mojnit. A zëtës që tu plak hish? E loj, më më këshin, ka një seri mirë duk në më të dërën lë, me ka mati. Ndroja ujë, në gjë bëthën të kërë. Po gjë të kërë. E, fa ca vivit. A më hera, më ndojnë. Po, bre, ka shumë. Aro aeroplani? Po, me nasë e njërën, po. Me aeroplan, me një aeroplan këta? Po, që të vikajt në skenja të unë mjegull shumë. Vish, a dhe shushur dhe është i zotë mirë, mënë. Shushur, mirë. A je mirë? Shnash, po ka partë. A tu ljohë? Ju e bë ka partë. Ne me arë zotë. Ju e bë tash dhime. E pse kisha? Ju e bë. Po, më ka me e të partë. Për karakter, a? Po, dhe. Karakteristike karakteri. Po, a në mirë shumë, mirë. Ju, a i rëdhe mirë, a? A? Shka për cive, a? Besa po, ta kam proj për modë. Pse? Ha? Pse me? Mi lygishtët. Ju e bësko nevoj. Po më se sohar po vipi zë i zrone, a kjo arë mirë, a që është kjo arë dhe a kjo arë mirë. He, bak mirë për din. Mët nuk ja u bëj gisht apë qështo. Ha? Po më ka vejt shprejia dhe gisht atë intereson dhe vetë. Kur po vini jo pijo, është ti pu, bo qitë për me, nuk përraj kur gjo. Kur po vini, vetë po shkujnë qështo. A kjo arë mirë, ha? Po de. Po ja, a holke, në i kur që i ka vlazët jash, ku përfëllë që me njënë i tjetërin, ju përthuj që a kërin e i kanë të mjelë për jashta, jo, asë ju vishë të mjelin i njëve. E basë, po ju që t'in të omën ma shumë, na këna shterë mëti. A i ma zë më keshë, e që t'ashtë gësha për t'amë, që e që këpa të mërti një jyti? Po, pa. Vlazët,
Kësa herë e ka marrë mirë dhe mirë shumë. E di, bre, bre, e di, bre. Ja, stop, ca vlo, ka dole herë. Ka marrë mirë, po kësa herë e ka marrë mirë vish për veti. Jo, dhe gjithë që shtë të thurë që për i bje pishman, nuk e ki zemrën bashkë të kje që shtë dukesh. Pra zëtë zemrën e kam bërë si ku në në gollë, bërë si biluri. A ma kësa rejnë jo, ani? Jo? Pse, jo? Ha? Me zba i gore. Fej kim nusht të dukë muna, be. A këto për vitri? Bashkë të këshyë. Këto janë për vitri? Pse? Po ta shakirar për festa mërë vërdreshër. Po, ma fi. Po. A, pse zmiuve ma shumë, bas më dukë, së kërë e... Ti kam pro pizice. Aja farë. Që e janë kitë lëngës, janë kitë vjetë, vërë që shopi, si po semaforat në pëdjeva që. Për më shumë. Ani, a kini prejnë e pësterma, a kini vytë në esena, së rëndi, jaja pa prejnë, ne. A, pobë. A? Pobë e këmë prejnë, jo që aty e pota një të keqe. Tarak mama. 700 kila zhivë mirë. Po? Po. Nuk e mollë ta kështë mishin e preva. Gjysën e këmë tërë. Gjysën ma kilon mu. Gjysën së gjukë. Po, një... Sa 200 kila? 200. 200 kila? 200. 200, 200 unë, a? Edhe gjysën e këmë bo për këse... Në kjeset frez, më shtikë. Po, ma e për mu. Biftik, në ram stikë. Po, mu ma lena, ta biftik. Ka me talon ti. Se sahar di, nuk om len kur, pa 100 kila së gjukë, pa 200-300 kila mesh, nuk om len kur, faliminerës shumë piti. Po, ala shkifaj. Pani me, publik, sahar djenë që ky, u halit keq. Ka të këtheje të na tonë, merë së gjukë, merë mishthot, merë ketë piktuit për 5 mujdit e i gojlin kë. Po, zëtë, po, ja faliminerës piti, jo. I të një njërë balaci, për s'ta velindimin ju se, si të prejmë në këtu, ju e një njërë në Zvicër, për njërë e vini këtu. Po, që s'po vini shtaturë. E, për me se më shërdaj, dhe që e një. Ti e 5 kilo e së gjukë, ti përmen 6 mujdit, më se përmen së gjukë, më se përmen njëshën, ca vlo. Ajna lozë, në shkaj në dreshje hongërt. Lozë një, po. Atë ka majtë me pare shtu, pi se ka kur ti zëtë i dëjonë, atë ka majtë me pare shtu. Hajtë thuj zemë të re! Ja, po. Po, shmëri me thonë që... Ti përmenë 5 kilo së gjokë? Po, ama që një 3-4 vjetë e funit, he. E ke rallus për ma lagë, mo. Se, këshu që kam rallu? O, si u martu, vë gjotë, si mërë grunë me vetja, si ajet për të frinë vesh, mo. A, di që sos ma ke lagë? A, li, hajtë. Atër, mu ka bo, ha? Ja, njësi me përmenu, shuva, hajtë Uuu, e kam lonë, po ma njikin e kam lonë aty të frizeri. Pse? Po ti ndrejsh flukë të asese. Pse, mre? Po, e ka aj, Bajanoki. Ndë motra e ma njikës, po? E martë në gjollë, gjollë e Bajanoki. Tu martu, ko dosëm e kënora, dhe pak për dosëm. Aha, a nuk për martuat pa u konë ju aty, pa u konë të aty aja? Ski a jopin? Po, ja, po, po ma nuk konë e ndosëm të natë, atë dhëtë më shku marë. Ja, dhëtë mi a kësi burë, po, që po dhe po, pa të tu ka ke orë për mua, E më sëraj, ja ju mordë me prit vitneri bashke, vlasni lakë, mohabet, me bohamomin. Po për shashit ja, pruj për ty ka mordë. Për muet, pimi e së gjukën edhe me ikra tonë. Më me ti pruna për zëpizit dhe ti kam pruna ta, mos me zhenit. Tupa ta? Po, mi ke pruna tupa të me lujtë qështë të qërë. A me lojnë qëta shto, a mi mor me vete, se i kam lojnë dy të shpiz qëllë. I më lijë këtu, ta rujna. O, pa shazotës, o, pëca vlo. Ta këshyre a kina i sen havolë, gjot. O, s'ka kur zhambre, ama. Ama se s'ka sen që zëtës. A po t'ka pështypja shpesh, a? O, po nërmaj, në taj të pomë. Tu pas ka prisëm. I kam lënë, në ca vlo, i kam lënë dyrë të dritarët që jelë shpis, e jam të shku mi më shalë ato, se i kam lënë muaj rosë. Po rrim, baj rrim, rrim ma si erë dhe rrim, s'ka më njëherë. Shku ma se s'kam qona pa shku në dosëm, ama net. Më shri Kosovë. Hajt. Se jem ki pagu dorsë me në tje? Jo, më jo me shorë, për jem do shku, për të s'pa banë pa shku, marë burë. Shku, për hajt, këtho qëto. Po, ani. Hajt, ditën e mirë, dorë zotë e bërë e shëtë. Ah, he? Ama lëgë pak. Ama lëgë pak. Qësh ama lëgë pak? Me të shqinë që lëgë, ma batë, hajt. Jo, se s'kam pa shazë. Po, hajt, këti. O, ma se së më dalje pa shazote, i kam të ndome. Dalje se shumë pas ka ti. Po se janë mësë anas 5.000 franga, se janë i kam të ndome. Për shka i ki të ndome, ba? Qërë bërë për shka i pa... A të ka dhe se më të shku ndosëm, dreshje. Po tja ju tja u pagu dorës me në kreta? Po jo, po 500 që du të pishit në zarfi 500 që. Po që që mërë 50 që ku e dina ta zarfi, jo i më shenë nuk e... Jo, 300 mi kalon, ko ka mërë të i djallin. Vilconin, 300 po shoshit struj. A, ti bo një 500? Po, 500. E ta është një 2000 i kam atë për muzik mi alon kanktarit. A, që të mbilqive, halal t'ku. Për muzik, mos ga pa mu kori. E, jo, edhe që unë kom në të shuji, ketë aty, sa pare pjale muzikës, 2000, qashtë. Një 2000 muzikës, 500 du me qitë në zarfë, në është asë korit, në me 500. Ja, ja. Ato tjerët atë në vynë, atë me hangër me pinesim. Hajt, hajt, nëpi. Hajt. Hajt. Ah, ta pëshovër shavlavim për sirlavim.
Ec! Ec brem shëllidirën! U mu së për ti ta hum të dreshi atë gëj dhe pës me konë atë parlantë. Qërëm një herë? Qa me qy, qa? A po dokë në mirë, as po dokë në odresh? Psa, në lidhje qeverisë, a kina i seminara, për shka? A i kime vijem? Jo, bërë, po, ajna ti, ajna në rartë punës. Pë? Po atë kam thonë një shimë herë kodi veshër, do të mu respektu. Nuk më jërë në një gjithë, hec, ose më shërëdhëm. Vëlloj edhe në me ta me bëllio mu numu veshë, pa t'kallë gjajtë. Këta. Kujtë është ku qështu? Pse? Qërë bre ljo për ku ka shku? Kujtë të shku qështu bre? Po ju morë me vjetë me psa, kujtë ufte që nam pasot vitrë, për shkej me nëzirë vizë, anë qka, bebe vjetë, bëllë edhe me stelje më veshë, që me shtikla këtë qky me eni këm. Qështë bre në rëtë, pasë bashkë bre i tërmin me shku. Po e bona, o pa voj në gomë, se e ku në gomë, beshtë... Matë vogël, fojnë, matë vogël! Po ti ma shumë për bërtat, kur për bërtat mu? Ja. Pe ku më po terminin, te kaci, shkyva me bo dhe te silma. Shka u mokë? O kjo mes kjo është termina, ti ma kalaj për bëjshë një termina në vazot Zvicrë, ose pi bëjshë letrat e... Dekret. ...pëllit që dhe thmin të isa për të vekerani, së mu i ta mundresh. Ndosht. Nusë më dërprej, jam të kryj dhe i pënd. A e din veprimin e parë që ki me bo kur t'kinsh me vjetë, ata kam spiku një qinë herë. Justi. A din shë a ki me bo? Ju, me mytë! Në s'këdar me mytë një, s'këdar me vjetë pare! Ljup, kamerat! O ty, bë, shef, s'ku marrë kamerën, nëse s'te kom di... Po, hajtë si në qire me telefon, profesionali është edhe kë. Hajtë në stani, që asë një tukë. Lekë, pasha, zotët këthej dzerë për jashtë. Vishim kam me mgu mu e më shef hunën, se ketë identiteti, se te kitë ma dhe vrejë. Ose më shurdo. Në që lujnë kështë je. Pre të shto, për cjellëm, unë e dalë të këqyra ko shpia kamera. Unë e këqyri kamerat, rëtë ishë aty. Hajtë vesh me harpëz mirë, para kamerës më s'dirë palidhje. A qëtërimi rëtë? Ha? Apo shtërimi? Ha? Ha? Oh, o, shef, ku ka një njeri pa sharëpt. Lemër, sa një është në gjumë? Po, lemër së në gjumë është njeri, më së më shordat të i pojtë, më së më shordat. Në pa sharëpt, o, shef. Jo, bërë s'kishka më të rëtë ishtë. Rojëm të më... Shtrijo, shtrijo për të, këse në shtatë vjetë. O, jo, se i zhujteshat, më së më shurdo. Se aki dhe shku në dorë, së më ti hongë dhe drejë shqiteshat, jo, rabe. Ku, ku, qëre për fëllë ka jërëm. O, shef. Shuj, bre! Po, shuj, mërë, ti se va shumë për përte të më përtit mu. O, shef. Nuk kam kërgjone. O, shef. Shkaki, bre, shkaki! O, shef, hajde që të hajde! Shkaki! Hajde se na thej, rom libra, o, shef, këshyre sa libra mëre koka! Qyre, bre, shkaki! Qyre kë, a zem shkreli, Biblia heshtje! O, ta f*** nonën a zem shkreli! Vash me tonën jara, be! U, sa herë më t'kallëzu, mos i prek ato libra, oj, gjoti, mos... Pse, oj, ljëpë libra, a kam thonë krejt, libra është pasunie këmbite, qyre sa libra koka! Por far pasunie mutit, mos t'i shakur se me kon ja kish po harin, gjergj fisht e ja kish po harin, as drejni, mi gjeni, las gushi, krejt këta kanë shkru libra, kanë dek fukara, ti ki... Ka pëllej, mos më shurdo, mos njëllë fukara lejt, që do në njëllë? Ka një që to, a ka... Se? Krejt po thua? Krejt! A ta gjoj një që së di? Kosh? Ismail Kadareja, ma pëllësh. O, Ismail Kadareja, mos më shurdo. Ismail Kadareja, me pa fitu pare pi libra, nuk ishku në Francë, mërë nuk a dojnë në zezë me vizë punë, mos më shurdo. Valoj, më që pëtë kalëzej, mos t'i posh një 3 milion që qofa. Etë, mos më shurdo. Ka fital pi libra, dhe kur të më fe këqyrë, më në betë një kom nevojse me të këqyrë së një. As një! Kush ka shkru libra, pasu një s'ka bo, mos më shurdo. Po veç edhe, o shef, veç edhe hashim thot që e ka shkru një libra, veç që ti ka bo e rifi milionat, të milion dy e mu me pare në kohë. Hashim thot që i ka bo milionat pi tendera, ose ka bo pi libra, ses mos më shurdo, që u dolin vjedhin. O shef, purdhe, purdhe kënjeri, o pa sharët modhe e ka bo rëzu. Shef, o... Pa shka me bo tash? Që shka me bo pia por dhe në budalic? Ta hong dreshi kuj po pli pia vetë se mi apion. Ufa i Rakel. Ufa fukareje koka. Po fukara, po shatë mune vjen i Rakeshe. Se me të pashu zoti se kur mu me vjetë në shpit begjet pacullit. Oh, kur porë kjo begjetit t'i vikera vërsa që ma do ishim ja një erën e porës begjetit si zdishka. A fësua? Kjo fukara, po shesh. Por dhe një herë më duke të kalëshu një këtë. Ufa, kelpira.
Një të shenina, ka dole, ullu. O, shet. Ullu! O, shet. Më se ka kjo armë që ta se ja ka njës mu marrë met. Edhe për masë, edhe për masë, e cëto. O, i gjo. Qu! E kam e ta në olë zanatën, kam e qu në shpi. Si jeti për punë? O, shef, më zemre, jem se në qafu merë dy fakulteta i kumë kry kur ma shumë pare s'kumë fitu se beshi të zanatë. O, mos rapati, hëngër dreshisht ti. Shef, që ke jetu bojt të është papërush, mi amore erën më nga ta? Jë mi amore erën të mi amore pare, të zhjo. Kontrolo! O, shef, kur qysh s'ko ka s'pishkej ka lartë, se përgjëmën si gjimë gjomë dhejtë si paska. I sholas na jetë neve ndorë. O, shef, mos të po qa bërë që ljo me ti që shpo këtësa. Qëfar cigore ke t'u i pi? Nuk kam. Këm kukë në sara. Kukë. Kështë në shplu. Beshë. Rakan. Pushka. Në zërë të kakë në më përshëvor me në. Shef, që kontrolo? Kus me kontrolo? Që? Me ma dhonë krejtë të jenë, nuk e dhejën e ma. O, se u që? Se? U që nuk e dhejën e me ma dhonë krejtë që veç për dridhët na. Po shka me po dridhësh? Po na në dhejën e i në rap të potallë. Po na dhejën e i në rap të potallë. Po na dhejën e i në punë, të e ki dëtyrë, e ki punë, do të me kuj dëtyrë. Kokën lartë, e në vjellë. Po të umë ja. Hecti? O shef, bre. Ha? Ani, ani, hajtë. Pa, qa me bota? Shka ti, qa del për jashtë, unë e kryj, këto ti hinë dhëmë tjetra, po me dhëmë në që, thotë kërë së kërkosh. Unë e rrujë... Ma shtrëma ti këto. Dilë ti për jashtë, hec! Shef! Sukses! Hec, qau, sukses! Shef! Shka ti, bre! U ta honk një dresh atë gëj për shumë për bërtet, a te boj një selfie në rërë të funës, mas e kom sift e shpinë e pare me bojt kujtem. Hajt, shpi. Shef frivu, s'friv. Ok. Ja s'fondalin flak të mirë. Ha! La, hec, hec! E, shef, sukses! Hec, më nërsh! Qëre bre fukaroja. Qëre bre fukaroja që shëkallon qeben pa palu njëri pa edukum, njëri pa karakter. Ko nëmë, në hundrat kasë qojnë. Me... Sho, lasëm delë zhëgëndës me ti hojnë në dretë natës shpi. Ko nëmë. A? Koko për mungë. O, zëtë. Shmarë qebje e palume. A? E në shte këm palu vetë. Pob, a? Pob! Pob e gjumë, jo gjusë dike? Jo, jo. Jo bë poq. E këtë planire, zdi në shka banë. Me siguri e këm palu vetë. A të e këm lëndë? Jo, jo, e këm palu. Shurë. Po thoi që se ke palu, a? Jo, jo, unë. Na, është tabe. Anis, kushe ka palu, s'pja prishë. E me bo, të shë. Më të asë gjumë, në unë një kushe. Me i bënë. Hi. Kuku. O, e zëtë, aja më onër e shgëndër, me shka o bo me më kështë në tretë natës. Onër, onër. Po thë më këthuj në gjungë, ma. Jebë, pa o fëu pak me prek, pak. Jo, jo. Laj. Kri ju për dhe jargonin që atë. Do, qebe ka. Nuk kam jargon. Po, ku ku pre më. Hej. Lepo,
ja ke nisë me full vetë me veti, po dollë një herë. Më sa shejtoni. E ma shejtoni nuk veshët në tesha, kështu. Kërëbe farë vlavi, kam. E? Kërë Martina, pëshe? Ka orë, më ka po që jam gjumë, më ka palu qebën, edhe më ka pro kuklën me gjithë tesha, se ju këmëllim, ma prish gjumën, tesha original, për Zvicrës. O, së më prek. O, qëri ba, qëri bu. O, më sa me kësimer, me struj. Qëre, më ka pru kuklën, për vaki me struj, me nëzemi, se ka di që jëm vetë. Nuk kam me shko me fjetë, me mëzë natën, qëre e kalon këtu. Ku ka edhe e botë, më sa kësi me ujë që jënë si frimit. Që qëfar tesh original, qëre, shije që jënë tesh alë Zvicrës, nuk jënë prëst. Si kur të na të pazo, oh, të pazo, rehet. A bep. Bjeflej. Po shfoli. Po shon. Për gjumë shumë je. Aj, në... Ku shi e të gjallë? Ti... Ti njeri të kake. Qa ke ishë për femë? Ha? Ja, haj një la të va? Jo, jo... Unë gjatë ju? Shpejt unë ju? Mosë gotë, prej qëra. Shka mosë gotë? A përshë që të zvëllu, va? A në qëra, prej mosë gotë. Mo, heke altin. A ti ku ke kënë të bahe gorët i tash me mua? Unë gjukë, unë gjukë, shpejt, pes! Prej. Ti ta me hime mjëllë, më në kastravesë, më kuku për muë. Ti... Unë gjukë? Mosë gotë, prej. Shka mosë gotë, qështë mosë gotë? Që shenë shpitem, në tretë notës, në malë temë, pasur një temë, marë jelë munin, e këtë jetës që ku përnu ti marë jelë mu e këtu, hazër e merë. A në demë zbërtit se kërkosh të pëtotë, që a ki, që a për mërtet? Që a për mërtet? Ha? Po... Pësa, a mos për këtësëm, o tuta që për mërreta? A deta... A për këtësë tuta se për mërreta? Po, edhe të vrasë 5 përës si japë. Jo, bre, se së mërret. Jo, bre, se të vrasë sa ka tëjë. Jo, bre, valoj, së mërret. Nga të vend, njo. Aj. La puvi keq. Kanë bre vret? Ty të vrasë. Ty. O, nuk godzën me mëvra. Se? Të kalzova shqip. Se? Po se s'ki hesap me mëvra. Që shkam hesap? Që shkam hesap? Po s'ki hesap. 25 vjetë borg i herë me po me mëvra. Je normal. Aja vlen me shku 25 vjetë borg mi hangër për mu. Për shka për 200 euro malë që të vjedho në ty shto. Po që farë të vrame, ajte si si jeti i vrames, aj po hinë po jo vjedhin politikajt, prej mas luftë që i 10 vjetë që janë që jo vjedh pasonin e shtetin, e që jo vjedh jetën e tarmen, e s'po të bani kushon kështë po të vras ty. Shtibë me dheni. Ja hajtë vrame, që hajtë vrame? Jo, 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 hajtë vrame, shka nëzë me 5 vjetë burë. Jo, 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 Me të vëro ty, shkoj në burg. Për shka me shku në burg? Për Lapov. Hej, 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 hej. Lutna, Lapov mosë më thuj. Aha, më falj. Hajnë jam, Lapov mosë më thuj. Më falj që të finduva zëtri hajnë. O kry, porna. A i ljudh. A i ka pak, vështë. A i mirë. A i mirë. Qysh be zëtri hajnë erë farku he kje që kështu. Se? Hejnë hajnën, shpetonën, tretë notën, pasën i tonën, njërës tonën, muni tonën, mal tonën, vjen të hinë vjedhë. As pas nga drejt me vro, as me re, ani për të thiri policin, pra. Kan? Policin. Muzga bo. Një pak, po. Muzga bo. Për të thiri pak. O, jo. Pak, pak, po. Jo, ja shësherën të esën, so për mu, thirë ishtashti, që mërë telefonin. Se? Ja, kom telefonin tem. Thirë ishtashti? Se? A ki altin me leja, pa leje? Pa leje. Pa leje, ku për dhe? Po e di se jam të përqjel, që dy javë dhe jam të përqjel, një me. Se të kam përqjel, mati. E Pse përshumë rrë shumë cigratë vëtëse? Po së tërpik në gjallë, po do të paqarë me... Eee, ju pa ullë bërë një. Që dy javë ditë të për cilë janë. Po, a? Po, e shalë. Ani, hajnë, që shiva? Mos nga bëmi thirë policinës. Ja, ja. Mosë 5 mujë ditë i hanë para burgim për aldi. 5.000 euro a ki dënimin. Ko për mujë? E mu shkanë bëjnë? U morëm... Sa kështu dhe ty e ti, ti e këra, dënën ligjë... Sa e ndojnë zotit, u morëm, u mbytje, morëm, që ty mbytje, u mëshojnë edhe natën e mirë, unë shkoj të shpia, më hapin e rastëm, unë shkoj të shpia, ti shkojnë 5 mujë ditë para burgim, shkojnë të rinë për një altit për shorë që ty. E, së nga, për ty e kam, sa për mu thërë ishtë ashtë, a më ne që i thërë? Jo, jo. Po, zotë që i thërë? Ja, më shfa veçhajgore,
A ban. Ja, ja, po rre, rre, tash mas ju bënë. Ja, tash toj plane. Ja, ja, tash mas ju bënë mshuk, po rri. Po toj plane, tash mos më vjedh, po vjedh tash po hec sekret. Hajde burr, se boll, ti tash ke vjedh. Jo, valla, se tash nuk sot ulë. Ha, vë di shka. Kurdo. Sa e ki rrogën be. Qysh? Ai e di që s'ban me vjedh se shqiptar, ta ke pa vjesin kur ja ard, sa kemë ne, kur kemë shku, sa ki rrogën. Po s'ke nevojë më mkaldu kret. Po a ti 2-3 mijëre e nxjerr mua. Sa? Realizim, po tham. Unë për 2000 euro bizh, unë nuk e prishë as zhumin më shumë. Jo, ço? Shumë janë ti. Jo, më 2000 euro se të himen në shtëpi i marrësh atë, mos vaje gore. Jo, inshallah, se unë po lesmë punu për 350 euro për asaj. Jo. Po ja më të kalzo drejta më drejt. Po. Për e ti e kjo, pas, më në shvela, ashtu. Realizim, dhe se fitim nuk e kina kejt fitim. Realizim, më në ku zho, mos të bosha 20.000 euro në mujtë i qesë. Pa, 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 nuk e kërkush, më stodin, shpitemi, e gërë. Ja, ja, më staj fërshlirë, ua, hiq bre, unë i qënë jem këtë, gëm. E, pse, së ti e si në fitim, sa shpinzime këti, që ta ti më spagu, në qëro ju, kur gjo ju? Që të maska, peshe? Po, peshe. Që do të esha, pishe? Pishe, po. Po këto nuk mujmë i përdore 100 vena. Unë e himin i shpi, i heki këto. Se së mujnë me ndonë me mask 2 euro, e për del tajna atë me maskat e Louis Vuitton 2000 euro. Ta shpo duke një për 7 euro, e onë duke me bjesë për tajna maskën. Po, edhe dafina, vada? Ja, nësë s'kena lidhe me dafinin. Ajo në label qeter. Po, ja, jas. Nesë. Na, e, bas. Tane nuk jesën këtë, do të minru maskat. Po. Tane fëmija po kanë hargjim. Po, vëllë. A ki fëmija? Po, shushë. Sa fëmi? Shushë, tre gjemi kam. Thori, shola, gojnë, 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 po, po, mirë, falë mënirë shumë. A i ki të rëqë shumë heqë, bat? Po, i kam, njani është 16 vjeqë, i madhe o 18, qëta është? Oh. Po. Ka i ku ka bomë t'hinër këra, apo t'nimon, heqa, ka fillu me mësu zanotin? Ja, ha? Zanotin e bërë. Jo, ma shfa. Se? Ja, së rështë të me punë. Nuk u punë të oraj. E shka bënaj? Ja, së po punaj. Ja, ba, jo ka hinë mynë, i ka hinë kry një farë shkollë, një farë, pa, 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 më tranoj. Paguja 25 euro, më ka qitë mja pagu kursën matematikës, e shkoj në kursë gjonsë angleze, e shkoj, së shte punë, saj? Po pas ka prish, kete, ba. Kete, porët, po si që kanë libra, më zvet. Po, valoj, po pa shëzotës. Ja, ja, së shte punë. Më zvet, pas ka... Ky, vogli po. A po, ky po, a? Po, ky, ky si shpene, që është në ngonë, maksë qenëve, ngonë, rahet me fëmi në shkollë, ma të aaa, që shë? Jebe jo me, më në së kërkuash, për së për marak? Ja se shkova. Po, rejo, bas, ka dojnë. Ja, ja se shkova, shkova se dështë e plonë, ja, ja, lesit. Mare, bas, rej, rejim të najtina, po së në vash, kur gjo, asme pi, asme. Ja, bre, se të rejt njëra, jo, për zonë, o, më së më shto, o, më së më shto. Se pje këtë guja në, të me pi ka njëherë. O, më së më shto, bre, misë. A për dështë, e qërë topo, sëk, jo, bre, s'pikë si sanësht. Unë që se pi për natë bashkë, kur gjo s'pëm gjonë? Ja, ja, ujë, unë në alkoholik se pi e t'gazohë me s'pikë, se nuk jam mirë, kam e një bakterë mi. Që ujë, pa qelo? Jo, bre, ujë që e ki pas në mje konve atë e ki nëzë? O, bacë. Ki pas gëtë shëshon, valoj, bacë, shko, ojë, natën e mire bashkë, kam pi, kam hongë. A, po shko, sa ura, koni ku shi jemi, një zadrukës, tu shko theja? Masë ti e ki që profesion, merë me shavina su, ka porim, son, dhe ten, sa bat pina. Ej, ej, zatroka me ime vjeda. Marketo? A din bre integritetin që e kam une. Une, ti thej hun, diplom, o, zët ni. A dhe me diplom, ja. Qysh, ja. Ti edhe për mësejshe? Ja, me mësu, jo. Ha? Jo, jo, me mësu, jo. A diplomin e kam? Jo, me mësu, jo. E qysh e bërë diplomën e oti? Po, i kam vjedhë po artë, kam shku e kam bledhë diplomën ta, kam kry. Me bachelor, me master, me krejt, mardhonjë ndërkëmtore, qysh, jo? Ha, ha, ti pik hajtë duka te. Qysh, jo? He, mërë batë, mërë batë. U e sotë kërkush, jo? Pa shumë i për kukove. Oti? A mos ti kamera këtë? Jo, ba. Ha? Jo, me është kamera e televizionit që janë të gjurë në qënë, që shtu, ja? So, shu, ba. Rrim, rrim, ka dole, zatë po bojnë më hëbet. E bat, me të vetë o dishka, a vjelni edhe në institucione, a vishë në bashkëpia private? Ja. E, politikan për ta që e mollën nëna? Ministër për dokë nëna? Jo, apo bat. Apo dokë të në kravata? Jo, mëre, jo, ti shë prësë, ti e si e. Mëre, për shë prësë, prëna. Jo, mëre, për slonë, ka slonë ata më... A i del me i qonë të laptopit me i kravatë, ti vjedh 2 milion për hiri, jo. Po, ata të rrim, jenë. O, slonë ata në institucionë me prekë, stalen shtetën a i me prekë, stalen institucionë në kur njëtë fshinë, ata ka konkurencë, ti, o, mi gjo. I kanë zaptu për vetë. Jo, mërë kjo zanatë të shtirë, zanatë vishë aty sa dhe me me gjallë, si i ka vështërsi të vetë, i ka, nuk është, nuk është, ha. A, sa vlasë një një, jo? 4.
Ajni ketë matëm. 4 e ka zotë, a po. Ajni bashk. Po krejt, krejt qështë. Kalo bashkin ja. Po qështë. U pas një razit mojë. O, as njësë këna dolë jashtë krejt, këto punojmë të njëna ka shpia, gjallojmë të njëna, 4 shpia të mdoja, krejt, një plan e këna. Vesh me që të sanë, po, që të sanë s'pëllën jo. Ja, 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 e dhe i natë martum, të kodë e këna 4 mbotrat. Grat motra ai kenia? Po do. A për çta pe çeshë mirë? Po do bazhanoka do. Ani prav, hallat ku, valla razime po, çto. Mosun prek. Vet po çu. Me lësh ajë të gjithë. Ha, ha, ku ku, më fal. Shko. Bac. E pret pret edhe po. Ka dal me bas, po më shtyshëm këto kake. Ha, për shka. Ngam bac. Me dve diçka. Ha. A se gros ta una, et se vien kash të shush, mu çutin 12-19 spiargonët me shku me vjedh. Hall kena pa shtëpi. Ja, mamsa. Ja, marrëm me sot është, fi fillimit. Në edhe gratë e kina të vjetë. Ti dhe ma mërë menja ka në fondë radi. Ja, marrës. Në ti ka radi fleshit, ti jo përpjek me ty. Bac, po, e, po thëmë, bravo, halas ku, që pas ke dhe gruën se një kësi pa. Vetë, e pas ke gjithë ku këni përpjek, akran me akran. Po, të pëzharonit i kina që të gratë. Pëzharonit? Po. Për me, po, unë ka të katun nga të këmë. Qfar ma hollë e ki? Ja, ja. A janë zuko veta, pero veta? Jo, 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 s'të kanë zërë. Muso veta, qfar e? Jo, s'të kanë zërë, shkova. Nese, o bas, ne, ne. Jo, jo, s'të shkova. Mi që vëti shka? Pasha zote shkova. Ja, ja, nalë për bas, nalë, nalë. Po, shkova, bas e ishin punë. E kam edhe dekanë të mpëjt një fashoki. Nalë, opa. Nalë për bas, këtore. Po, e kam i fashoki të mpëjt për që të mështë. Edhe një pyjtje për ta baj. Kë e kia fashokin? Në dhomë tjetër o të vjedhështë. Vish? Vom ti do të vijë dorë. Ju vaskë hini ti këtu në spital, edhe ke lënë dustin ton jashtë, nuk e ke shtije dha ato mrena me makorit konokin 3 notës, ha? Pa e dimë çfarë burri më ne? Po fakt mos. Te sot kërkon se kumlon sa ka. Mos bëme shumë dy vet këto të. Ju më bashkë në konvent për 14 vjet, pse si ke marr sikur ai Ali Baba me 4 hajduka. Do dosh me thirr. Ku të dalë? Ku jo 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 jo. Jo për burrin se është në punë, është detyrë, ulë se të 5 dakika. Ani, pra mas nuk to ka kanë punë. Te deri ta vjedh ai dhomën tjetër dhe po shkojmë na. O ti besan sko, po më rimet komo më nuk. Bac, edhe një pyetje për fond. Çka? Wallahi le. A his po të utësh që për zeharomia? Se haromi o bac, shkon, shkon, po kur t'gullshën, shparthen, t'hakon frakis. Haromi o bac, se haram be bac me hina për shpijat huja. O, miz! Me a vjedh hol kiv. O, miz! Unë e runa mos më mëzon policia, se me mëzon haromi, s'kam dertë në. A ju, a? Jo, 5 porë, se a parti për haram lema mu, mos ki dertë. Po, kosat të qëtë. Jo, mos forë. Kani mos, ni. Ja, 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 po s'ka po, ha? Ka erdhe. Ha? A i po një tri shpijat më doja në timin, ka tu në nxat. A hinë në tu? Qatë, po, qatë të rinjë, të një farë sukët, po, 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 trako që një barën njësoj të rinjë. Qashtu? Po? A hina e përvove qatë? Ma s'ka gjonë. Qështë ka gjonë? Ja, ma s'farët. Psa, a hina? A i, qështë. A s'kish kur gjonë? Ja. E repë, të të në unë. Unë kështë përnë me kanë, duke që i kanë shpijet e mëve, s'pas kanë kur gjonë, mërë. Ja, mërë që farët, s'ka sa në të shqiptar investojnë në fasat, mi u po kështë e kanë rej shpinë e mirë, mërë në alë në fat, a vjin me vjedhë ka ugu që me vjedhë armona me vjedhë, sa në pa më zbahaj garë. E, po nëse vjedhë shpinu, në vjedhë shakon shpe atë, se shpinu nëse ta vjedhë kërë njetë, ja, ja, po, ja, e pas në e kanë adi që ka në punë, adi në i shpit mirë, në i kësit mirë, mos kidat ka zëmë të mundër. Po ve që në pa porës për nëj. Për zyës marë, ti ma gjënë punë, unë të doj pazarin. E, kështu, mujna me bëdi shka, qëre bërë, nga. Qëto ma shpijës të tamë, ti nuk o kërkush, më stotë. Sërë zë? Ju brej më stanin. Ma shpijës të tamë, po thëmë. Ku ka bërë gati trasë hatë? Pre, a i të dosh me vijën? A i të dosh me vijën? Po, po, trasë hatë në vënë, të nëbohen marak edhe të shpijës. O, ba, kështë trasë hatë. A ti thiri shpijës? Ha? A përdo telefonin? Jo, më shpijës. Thiri ka zëj që jetu mi gjabibë dhe zbonë marak. Jo, për e dina ta, e dina ma, se po hajtë shpijët, falë. Qo, apo në kërë? Nga, ma shpijës tamë, shtu e ka vlavi e Martini shpijën e re, dy kace. O, që e marë i vjetë. Ha. Kam një dohonjë të thonë 300.000 euro i ka qitë në ta? 300.000 ka qitë. Po, nga bërë. Shpijët? Qëre, aty si të hishë, të dira himis. I janë tri parkë kundra, gruës vetë tina dhe gjallit. Po ti, asë në gruës, asë tina nuk prekë, po prekë, në pati ka gjallit, ju në kundrën e shmajtë, po në gjathën e shti durën qelcat janë shpijet. Aaa, braj. I merë qelcat, e shti në qelcën aty, po të mësej qysh me si pa thuj, pa u më nërë. Edhe kur ta shti qelcën aty në birë, e që në rezin për pjetë, shto. Qire, pasë model 3? Qire, që shtu si valamanin që kanë hje kanë birë. To? Njerë. To? Edhe, kur ta qesh dirën, në gjathë, si të hish, ku di është, i alarmit. 4-3-2-1. 4-3-2-1. Ha, shkuro. Pashit, ka dalë, o basë. Ka dalë. A thun, kona e sa natyra? Qa ta qilë, sa. Kona e sa natyra, bu. Shko, ta s'kallëzaj, prit, për bu, ku, ku, pashete, ku ke i gotë shumë të kake, ngëm botë. Qa ta qilë, sa, është një parë digitroni, me qilë garajë, nuk i nevoj me thuj.
Po e truk se të tak qire të garajsh a këtë bërë. Shka ka aty? 80.000 euro e kom i sidizit me në garajsh. Gans, plot. Së? Firmato që pëthën ata Shqipnijës. Të bëtë një? Frigo fare, a? Ja baje si ban as 20.000 e shqip. Kush si ban? A ti për mushët e për 5.000. Unë bëtë kalëgjit që e ko gjokin. Po, hajtë, fojtë, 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 fojtë. A ti minë herë nga të kjerët e ki macinën e barit, presin. Qësh? Qa kësit barit? Pis Zvicrës, o mali Zvicrës. Shka kam vynë ojo? Me shit, me papara, qysh? Qysh me macinë në barit me vjeva? Po de? Jo, bërse po të sem kërshirë shpijë, po... A s'ta dhe ty me përnu këtara? O, se jam pi unaz, o kërshirë s'të në marrë vegla, po dhe o, mi gjagi. Po dhe po, s'ko një punës. O, jo. Shepos, po po haraj me botë. Ja, na i sa me vjerë. A një hitu ma tëra shtila. Ku mi shumë shtila të ne? Mi shetë o gjonë. Mi marrë me shërri drunë, me dojnë me shërri drunë mala. Jo, bre mi... A një ba se ki një kësi, një bë O, na i sanë me vlerë... O, ani me rëshite për skrap, për hekër. Na i sanë me vlerë, kanë zonë të mu shka kua... E ani ngëmë, a këthejmë i dolin për garozhës? Hajt, fëll, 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 fëll. Për garozhës dolin. Hajt, dela, a ka dera aty me dolin? Ka, po më shirë aja, e se di ku anë qilëse, që në bërë? Këthejmë i për garozhës, dolin në bërë, e ke qilë dhe në hymës, e ke nolë alormin. 4-3 dhe një. Kortë hirë. Mi hija të fila. Jo, prebat. Soba e parë, mi hija. Soba e parë është të fmive. Po? Në sobën e dytë është soba Martinit edhe gruzve. Ma të vogël, falisht, ma të vogël. Ma të vogël, falë, bre. Pse po thukë, tjone, kësha? Jo, për s'po di. Jo, për s'o kërkush. Hajta, me falë. Edhe hena të. Të rakë. Si të hirë, si të cishë në sobë e shë a gjokin. Se e zdiat kalzovë aty. A gjokin e kanë maru pi salonit, 3.000 euro a gjokin kushtan. Pi salonit në altë, në sëpë tina, lidhët a gjokë i shkonë që për me hinë dohë, hinë zetë, jadë t'i mrenë. Ja, së më kalzove. A ju, e? Ja, ja, hajtë folë, folë. E që ta gjakë e koni farë bjërë aty në altë, me kapak. O, së kërkurë, për më së më marakë më së këshirë. Hajtë, hajtë folë, folë. Tutë të kërkurë. Ishtë ma dvogët. E, edhe e qira ton, e ki pështjel altonin aty. A ty ku hinë qynga? Që aty ku hinë qynga? A s'ka qynga aty, ha? Po ju bre ka bo fura i pisi, kështë me shti kaftor, po kështi kaftor, këtë e ko nëzimin për të uke? Hajt, fëll, fëll. E aty e ko të pështjel të altonin gruja tina. A ko hesh aty, ha? 3.000 euro ish pislirëq. Ku i kjo nëzat. Pislirëq? O. Pislirëq ju. A janë të bo me të rëshnë që? O, të lëta me në shërvet janë, o nëza. Apo ki rrath dërës, si njërë qafës, si njërë dërës. Dikon për 10.000 euro malë ki dhe qatë. Qatë. Po ishte rrit njëra, falim njërë shumë. Po ishte atë. A baba kje me në atë zonë, këtë hime i kushë? Kush, jo. Pre po në më shtëmë. O, nuk kush taj atë. Ku është? Ka shku, e martën gjëllën e bëgjënohë këtë vetë, ndorësëm ka shku. Son kër kush atë i bërgëmë? A ndorësëm kana? Po. U, ta kisha ditë. E de, pse? Ka marrë dorë, thotë, a s'kam prokur gjoa, s'kam pa... Po, ani gjemi ti mu, në kur gje japë? A ma në tja që japë, që mos të korit në... Po. Që bile i 50 që leja që të... U, për përhojrë. Ani. Ja, ja, hajtë për 50 që të për përhojrë. U, po. Hajtë, a kone sa më të fishtë për marrë orin edhe ku hiki, ja? Ju, ba, s'ka dole. S'ku ke bashk, hajnë që është duhet. Po, a kone se në tjetëra? Ka qëdrëp shkollet e push, në koridor. Po? A, pa, po për tënë, a s'po bërë mjallë shu një sy salonë, që akonë salonë? O, s'ka kur zhonë salonë, bre burë atë do kuzhinë, do jenë të palo me do sajnë atë. O, basë, në gëmë ti muë, që ajo gjokë që të thashë. E, a frëtë e atë që të ajo gjokë i më spritëfshë, bjerani i pitukës, ju pi në oltë, po pitukës rani i tretë, e i ek një tullë, këtë me fuga, onë duke që i mshelë, pa i qaj e tullë është e qelë. E i ek fakë, e ko një farkutije 20.000 euro në tonjë. Sa? 20.000 euro, pa. A je i sigur? Shumë i sigur, pese nuk jafë. Po, shkit në atë, mësëm rajtë, mësëm shqit? A mi keni 100 euro, shef, të rritë njëra, falim mirë shumë. A, po, ku ke dorësh lirë, ku ke zemër mirë. Halo, nuk unë po hajnë se ti. Po, shkoj ti marrë dhe po hitë. Ju, pa, s'ka dalë. Sërëzër? Ta, shtu dollë gotë i jashtë. Po? Në qitë kranë, kranë shmajtë. Ashtë. Po, dalë, fidhë, vishpi marrë portë, shka kitash. Kranë shmajtë, tu dollë jashtë, o suba në unës. A i pisi e ka marru subën. Ku ka i dashtë, ma. Po jo, me qëfarë, me që ka marru që ashtu për ka pusë malë këshe, o suba në unës, po kur në unës se ka marrat. Hinë që atë subë, si të hirë. Tre laptopa me mullë të kisë t'i ki, t'hangët. Laptopa me mullë? Po, i marrat për hecë e fina. Edhe, dy hapeja i kia, hasera. Edhe hapeja? Po. I marrat për hecë e fina. Jo, bas, që të mi morë me ikë. Se? Pa ta, e di që sosë në kollo, bas. Edhe adaptira ti mërë me viti, edhe ata edhe ja logë, ja pedotë edhe hitë. O kry. Anite. O kry. Hajtë edhe një herë ka zëvapi, morë menëshët, këmë thonë. Te dera balkoni, këtë thonë janë tri parë këpuca, po. Me morë të këpuca ati njërit. Te qëtë dërë? Te këpuca ati njërit, a thonë. Po do, dhe një herë. Po të gjopë mëre. Pa thash dy herë të gjollit. Po dhe!
Tek puca gjallë. Kuden? Nga dy dosët. Një, dy, tre, katër. Oj, ljup, te prap, katër, dy, tre. Katër, tre, dy, ne. Katër, tre, dy, ne, po. Qashtu? Po, ku jallë, që dorë. Falim bënirë, shumë se po shkoj për hi, së krumë kim suti. Pri këpuca, e atëse që ta qëras të jera në dhe po për zotë. Ku ka dhe vinë, o basë, po li e se bëllë, bëllë, bëllë të kjellonë. Jeshtë të skidat, këthot ishto, faliminirës. Ja, bo, si do kloni, ja, ja, pak për cilë të të vjusë, me thonë halë ki hini hojni, Habibin tret notës në shpje, nuk kanë gjeni me për cilë të ta borë, ja? Ja, bre, mos e kështë, mos e kështë. Ja, dom, me qëllë di shka për kalzej, qëre bosë. Arlavi ka mund është, ajo fanatik i malo. Martini, ja? Pa, pa kako, vjena i këtu, e këshyre shekje kam vjetë hojnët me Alton, me pore, me shkako, edhe nuk kalzen. Qa se foj njo, këthej e në Zvicër. Ngom shumë të thëmë, që une njo ma mirë. Qa si vlavi është aj, qa se foj njo, e she hojnin, ti ashtë i duhur e në gjep, ka klap, ke pore t'ja mor, ke. Shkaj kako. Edhe botë kësë se këm po hiq, shko në Zvicër aqi, i merë dengën e pore, shako, aqi, që e kalon, Bonks, edhe këthijet, a pet këtu në kësë, shkaj ka fol. Shka ka pos i bon edhe njëherë treja, veç mës me morvesh kush që e ka vjerë. Shkaj të folë, e, në gëshë për thëmë. Kër vjen qërën qëtër, kër ta mu shpijen, unë ty të lejmë rej. Njëherë s'ka kur gjante, lema një numër ti, në i vizit korta, di shka. Lema? Merë vizit korta, po. Këtë shto, ban ma halal, falemi njëherë shumë. Halal, katë me katë pas. Seriozisht? Ma sërëte. Falemi njëherë shumë, ma ban halal, notën e njëherë. Po, rrujë për të ha qenë, jo gjallë, se e kom një qenë në bërë. Jo, bërë, ja kam shqit sprejnë, mos kire. A, ka që jo, fa? Jo, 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 nuk cof, jo, jo, bërë. Po, të jam zëtë një burë, këtë shto. Ban ma halal, falemi njëherë shumë. Halal, katë me katë. Qërëm të sy, a, ban halal. Hajtë me Katë më katë, të mëshit me vjetë aty e që është jo? Falim njërë shumë. Kërë, kërë. E, kërë këmë vjetë, ne, ti, si e konë, kërë konë heqë mërë ba, që kërë, që tu më mjëra vetë bakë shikë. Shyri, so. E, mërë ba, të akujtëve që bash, pakur gjone për në janë. Katër qenë, pështë të dhejtë. Unë falë. Ha? Më të s'ke një kolegë jemi përsi që dhe me lash, po, shefi. A ti tu ka ke konë me ta? Pë. Po ke vëlla te i këtu e për cula, shkoj aj. Ha pë, ha? Po, se shën, këtu s'patë kur gjo, e quva në kujshi. U, ti bëf, shajrë, faliminit. A për rëndi? Jo, jo, he, që për shkoj të shefi, se ja kum njësë tash me morë zanotin e më stomik. Ani bot, që tu është për ma shpijës të emin e? Që shtu i bjen, a? Pu? E, u po, proz, na bë halal, e. Halal, halal. A për na bën halal? Pu, bat, pu. Ka ishi me këtë halal edhe ju. Hajt, se në mori burit tëm. A shka e pot ato kolega? Kolegë, u shefi, jo. A për ma bën halal, serizesh? Qërë bostë, nërësyja mërë raporët, hajni thë ke vetit aji. Qërë, në gjepja shti nga dërën, kap, klap, këtë rrush në pojë mërë së diktaj. Hëtë pëshurë shahojnët e sëllit. U, ku ku një dhe me, hajni e ngotë, e këmë zbëllu, unë e thohë qëra mu, shë kadria, këtë të unë e kanë mësu zanotin kursin. Në nëzira vitin unë e komplet. E, si njare, në fokare, qëre, Kanë thonë rrinë drejtë që zotit një manë. Po më ca bibre, po e shumër ta shumë të zotit piken, ta shumë. O, qitë zotit, por o, ta hangër drejtë që i birë në bëthës. Ifa! Iju nga kërbule së kërë të mahovke, e shkive zotit vratë. O, mos e shokomen, o, mos e shokomen, mos e shokomen, mos e shproshesh. Mos e ja ki pikat me atë birë të lumët. Aaaa, ma shalla i koftë. E, se me dorë ja ki pikat. Aaaa, ca bib. Bacë. Qo, bacë. Qo. Aha, shka, bo. A, që ashtë unë zane, mështë të vetë. Zane, ha? Kle? Aj, voftë hatër i zotë. A, une, a? Ha? O, më më falë punire në gjumë, moj. Gjysh, dhe e ke gjumë, jo. Ca bibo bojnë zes ditë, o, mos u shoh, no, o, ma, kujtë shku? O, veç po shku nga shtu. O, mos e shprosh, bre, aaa. O, hada ma ishtë të mësë bojnë zes ditë, atë kalzova ishin herë, bre. Ma zi se knu si më bojnë. O, le, ma se më bojnë zes ditë, bre. Pse, ma kanë thuj shpinë, re. A shkuve,
A që? O, po, për punete e kryba heret. Ma kanë thuj shpinë e re. Flakadan me shilëcën ta ma kanë thuj. E mi kanë djedhë këtë sene. Ko, ko, shpinë. Ja kanë thuj hojnë ata. Finë që tre. 300.000 franga se kam shitë në ta. E, më në bacë. E, më në bacë në të e kopë. Be, po që nuk i kopë. Jo, ti të vjedhë. Kore i hujës të vjedhë. Po thua? Po, se të isha më se ve qërë, thëtë për që nuk ve. Ja, ja, vlo, se une kam si vlo, mu e. Vlavit muja. Pasabim, jo që për të kanë zonë, jo vjedhë. Ha? Po i kanë hipi i garar s'kjerët. Ta pas kanë morë më shtetjezën të atë njerë, ha? Po. E kusën e borit? Ja, kusës pa kanë prejtë. Ju, ha? Ja. Ma të rrët shtila? Jo, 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 ato vegat të pos nuk mi kanë prejtë. Asë për mashin? Jo, pa shë zotë, jo, kjerën, po. Ata këshin rru këta? Kretë, e shukan, nuk kanë dole, kanë kënë i ka shpia. Pa, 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 pa. Pas kanë një mrana? Po. Kuku. Isho, la se kanë ditë, ama se kanë prej kodën, ha? Po, e kanë... Ma se kanë harru. Ha? E kanë, jo, e kishin panali alarmin. Po, zotin. Po, po, shëtë të kishin. Kuku, no. Po, e kanë gjithë kamër për pjetë? Ho, drejtë në sëptonë, bas me siguri kanë hi. Po, jo, s'kanë hinë në fëmive, drejtë në sëptonë. Po, për që ta të thashtë në sëptonë, drejtë? Po? Ho, drejtë, si kanë hi, kanë shku sytë në gjakë, te e kanë morë grunë, grusë tonë, alë tonë, mësë më thuj, kretë e kanë morë. A? Po, kretë. E. E ka rrash kamër të poshtë? Ko, ku mësë më thuj që në hinë salan. A e në hinë salan, ka zëmë. Te a gjoki. Tu a gjoki, pësabim. E ka një këtullën? I ti kanë morë 20.000 në kutin që i ke posë aty. A? Të gjokë e kanë hek tullën, mi kanë morë 20.000 euro, kanë dalë për koridori. Nëse më thuj, që edhe në sëpë nonës kanë hi. A? Edhe në sëpë nonës kanë hi. Ti kanë morë të plëpët. Mi kanë morë tre laptopa. Tre me mëllë thangët. Po. Dy hapia. Po. A, pa, pa, pa. E adaptirat? Edhe adaptirat. Ha, një. Ha? Me dhe pa adaptirat, jo ishpon pas... Qësh? Ishpon pak hodon, përshqyqyqy. Po tham, kuku me po kesh, kiti pas kanë rrush, përta. Krej, që tjo, mi ka vjedh, pa a thun, kosh mi ka vjedh, pa të sabim? Krej, shë ka nejt me mund, të e në 39 dhe së të hojnë. A thun, kosh, i joti. Ja pras besaj. O, i joti ta bon. Kura gjoll, mojen mërshë, po tham. I huj, i hunit ka njubit nuk vjeme t'hin shpise. Mas pari, as nuk e di ka i ki, ku i ki. A përshë qështë thësha une, ti më thëshe pu. Thash, a ka hi, a ti ka mora t'onë t'a gjoki? Po, nga roshtë, po. Nga roshtë kjerin, po. Në salën, t'u a gjoki aty t'ullën. 20.000 euro, po. Në sëpë në unës t'a plupat. Po. A përshë që, veq i joti e din, bëgjënokin. Ta ka bëhë të kjo. Po, a petë cilë me bëgjënokti. A tu ne po shi mërë të ligët? Ty e dhe mu, po ma shumë ty, se ti ki investu. A une, ka mu shu, ka mu shku me punju, e ka me bo dhe matë mirë se u konë. Uj, di, o gjonë se ki notë ti fanatik, i fajnje. Notën e mirë e bashkë. Qërë që ki se më pazje dhe mu. Kur, në komë sërë isha që? Se? A ki pare për biletë? A? Qërë e së nështaj e të kanë bo dhe që të mishë të rapital? Meri për t'ja për që njerëve? Ja, zdo. Pa Meri se usë qëmë që ti? Ma të bibë, dikush jemi ma ka bo. Po, vallohi. Buri i baldeskës tone. Si njerë. Po vjenë ti këtu, të onën poshem, këshë i morë të ti, shkonë të baldeska, edhe lypë me morë me shtëthatë për mihe, e së gjokë e hamonë, s'po më le asë një cëndë. Këta që onë e zdi me ta lujtë lujena. Notën e mirë, mo. Ka 20 herë njavë të lirë së ma shenë telefonë. Po ma hargjën fëmija pa pasheri, po ma lukë. Po s'keni fëmijo këtë heshtë? A? Po vinë ku po vinë fëmija bija, tani. Që është të shkaj që gjithë këta të tëpë. A të pro, po shkojnë apë vjedhëm hashimin. Jo bre. Se e ka botu një kipë. Jo bre, mos një kushë. Pasan që është të baj porën. Qka ko me thonë hashimin? Prit. Shrepo, if. Shka ki bre, anë shka se por dhe? Shka, i Rakel, o, drishit. Se në qafu merë dy fakulteta i kumë kry kur ma shumë pore s'kumë fitu se beshit zanot. Dhe jo se qka zëm ti qka thushën e pëj. Apo apri është ma nga tjale.
Zvecran, ku ta qes duhen, gjë? Jure, dije që jo material Zvecran këtë, nuk o prasht, si kur të nashtë. O, këtë po ha, lëk, na, qështë të pëmë, asë. Ca bi po bon zes dita, marbur. Nishtë pak. Ha. Sabim! Ata hëngë me dreshë i birën e bëtë. Hëpë, Sabim! Aj dreshë. U ta hëngë me dreshë i birën e bëtë. Bëbëtë!